Një aksident i frikshëm është regjistruar mes natën e mbrëmshme në rrugën transballkanike të Vlorës. 11 automjetet parkuara janë përplasur, ndërsa një ngjarje ka ndodhur në orën 22:53 minuta të së mërkurës, kur automjeti Benz me targa AA 272RB ka humbur kontrollin dhe ka përplasur makinat e tjera. Siç duket edhe nga pamjet e siguruara nga RTV, automjeti vjen me shpejtësi nga rreth rrotullimi dhe pasi has një pengesë në rrugë, ka fluturuar në ajër. Më pas, automjeti i Benz ka marrë përpara makinat e tjera duke u shkaktuar dëmtime të shumta. Drejtuesi i mjetit është Kreshnik Lilaj, i cili është dërguar në Spitalin Rajonal të Vlorës. Mësohet se Kreshnik Lilaj është drejtori i Agjencisë Rajonale të Mjedisit. Edhe pse aksidenti ka qenë i frikshëm, Lilaj ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Burime për RTV bëjnë me dije se drejtori i RMS, Kreshnik Lilaj, në momentin e përplasjes ka qenë në gjendje të dehur, ndërsa shkak për aksidentin e pazakon dyshohet ke qenë shpejtësia te normave të lejuara.